Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se blerjet e armëve moderne përmbushin synim për një Kosovë paqësor dhe të sigurt, kur mund të cënohet kur kushtetueshmëria dhe suvereniteti, edhe pse nuk është bërë ditur se cilat armë janë bler. Logot e armëve të publikuar nga kryeministri ishin Barrett dhe Steiner. Krahas së bazës, partnerët kryesor të Kosovës për rritjen e kapaciteteve të armatimeve janë Turqia, Gjermania, Britania, Italia dhe Kroacia. Rritja e buxhetit të KBS sa i përket prokurimit të armëve dhe sistemeve të armatimit ishte një temë provoruar në qeveria këtë vit. Buxheti i BKS këtë vit ishte 153 milion euro, ndërsa për vitin e ardhshëm, në bazë të propozimit të ligjit për ndarjen e buxhetit që kaloi në lexim të parë në kuvent, ky buxhet do të jetë 208 milion euro. Në maj të këtij viti, dronët Bayraktar të B2 të bler nga Turqia u hodhën në qiell për herë të parë, të njëjtë dronë u përdorur nga Ukraina dhe Nagorno-Karabakh, si dhe për vazhdimin ashtu edhe për sulmin. Dhe në fillim të këtij viti, Kongresi Amerikan miratoi blerjen në Kosovës së 246 raketave Javelin, pjesë e sistemeve raketore që godasin objektiva me drejtim automatik deri në 4 kilometra, ka thënë kryeministri i Kosovës Albin Kurti.